Një luftë në prag të pragun e Evropës, ku një regjim ka detyruar një vend të pavarur të mbrojë territorin e vet, na ka treguar që bota po ndryshon shumë më shpejt e shumë më ndryshe se sa që kemi parashikuar shumica prej nesh. Ka një sulm shkatrues kundër Izraeli që ka detyruar një tjetër kom demokratik që të vetë mbrohet. Kriza të forta kanë goditur kontinentin, ndërkohë që thellësia e rëndesa e këtyre krizave na kanë sjell edhe më afër në nivel politike njerëzor. Në fakt, në kuadër të planit të investimit Ballkanit Perëndimor, investimet janë domethënse, por vetëm 10% janë granta dhe 90% janë hua. Dhe ndërkohë, mekanizmi për qasjen e atyre është i vjetruar dhe ngadalshëm. Lutem më kuptoni, nuk po kërkoj përfitime të barabarta financiare për vendet juantare të BE-s apo një proces për shpejtuar të antarësimit. Procesi i bazuar në merita drejt antarësimit të plot duhet të vazhdojë për të mirën tonë. Lufta e Rusisë kundër Ukrainës edhe një herë ka treguar se sa e rëndësishme është që ne të flasim me një zë të vetëm europian dhe që ne të bashkëpunojmë edhe më tej dhe theksoj këtë çështje. Dhe si që përmendet edhe ju në fjalimin tuaj, është shumë e qartë në formë absolute që fakti që ne jemi të ulur këtu të gjithë së bashku, ne e dim që kemi një situatë të re, shumë të vështirë, jo shumë larg nesh që po ndodh tashmë me agresionin e Hamasit kundër Izraelit dhe të gjitha pasojat që ka dhe do të mund të ketë. Dhe po, edhe krizat e shumë fishta këtu në rajon, në Ballkanin Perëndimor, kanë theksuar nevojën urgjente për të punuar më fort së bashku dhe për të tejkaluar antagonizmat. Ne po jetojmë në një planet që po digjet, jemi të sfiduar nga inteligjenca artificiale dhe në këto kohra na duhen miqtë më të mirë të mundshëm dhe ju thatë që ne mund të jemi miqtë tuaj më të mirë. Kështu që le të punojmë së bashku që ju të bëheni pjesë e një bashkimi evropian që ka treguar që është e mundur që së bashku ne të arrijmë një paqe që të zgjas, por edhe një begati të qëndrueshme. Edi, e keni krahasuar zgjerimin me një nuse dhëndri i të cilit nuk vjen asnjëherë në dasëm. Megjithatë, ne po përgatisim këtë dasëm. Në BE, zgjerimi është e do të mbetet gjithmonë një proces bazuar në merit dhe në fakt duhet të nis e duhet të bëjmë gjëra të lëvizim duke qënë se është e nevojshme në përmjet bërjes reformave nga ana juaj që janë të nevojshme dhe gjithashtu edhe nga ana jonë për të nisur debatin serios për të ardhmen e BE-s.